Ndërkohë, do doja të flisnim pak për konsumimin e mëngjesit, sidomos tek të gjithë qytetarët, por veçanërisht tek fëmijët. Sa ndikon konsumimi i vaktit tek mëngjesi, tek fëmijët, por edhe tek pjesa e kategorive të tjera, ndoshta për mbi peshën dhe për obezitetin? Unë e përmenda pak më parë që janë shumë të rëndësishme pesë vaktet, pra tre kryesore dhe dy ndërmjetme, si tek të rriturit ashtu dhe tek fëmijët. Mëngjesi patjetër është vakt super kryesor, sepse sidomos tek fëmijët i bën atyre jo vetëm për të përmbushur nevojat energjetike dhe për të pasur një performancë më të mirë, një përqendrim më të mirë në shkollë, por pa tjetër bën që edhe të ndikoj në atë ndalimin e mbipeshës, sepse duke ngërë mëngjes, fëmija pastaj në vakt në ndërmjetën para ditës, mund mjaftohet vetëm me një frut, një shishe ujë dhe një kek, një cop kek të bërvet, po themi, nuk ka nevoj që të konsumoj sanduiqe, suflaqe, apo ushimet e tjera që janë edhe të rënda. Ndërkohë që bëhet gati pastaj për orarin e drekës. Pra, nëse gjithçka vjen në mënyrë të ekuilibruar, si për të rriturit ashtu edhe për fëmijët, patjetër që edhe pesha trupore nuk ka pse të ndryshojë.